Qëndrimet e presidentit serb Aleksandar Vučić sa i takon planit franko-gjerman kanë gjallur mjaft reagime. Në korridoret e politikës serbe flitet se mund ketë dhe një referendum. Mirë po, për analist nuk ka për të ndodhur një gjë e tillë. Sipas tyre, ka më shumë gjasa që ky dokument miratohet nga kuvendi i Serbisë, siç u bën në rastin e marrëveshjes së Brukselit dhe qytetarët do ta thonë fjalën e tyre në referendum vetëm me nënshkrimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve, e cila mund të bëhet njëkohësisht me hyrjen e Serbisë në Bashkimin Evropian. Presidenti Aleksandar Vučić deklaroi se Serbia e ka pranuar konceptin e marrëveshjes bazuar në propozimin franko-gjerman, pa hyrë në detaje se çfarë përfshin. Ai tregoi se cilat do të ishin pasojat nëse nuk pranohej ai propozim. E di se çfarë do të vendos, por jo në emër të Serbisë. Në emër të Serbisë, kuptohet, përndryshe do të ishte në kundërshtim me kushtetutën e Serbisë. Organet e tjera kompetente shtetërore, parlamenti dhe mundësisht edhe qytetarët, tha presidenti serb Aleksandar Vučić në fjalimin e tij drejtuar kombit. Kur foli për deklarimin e mundshëm të qytetarëve, mund të konstatohet se Vučić e kishte fjalën për shpalljen e referendumit, por pa kush beson se ai do ta bëjë këtë realisht. Sipas mendimit të disa njohësve të së drejtës kushtetuese, nëse nuk bëhet fjalë për njohjen formale të Kosovës së pavarur dhe nënshkrimin e një akti politik, siç ishte rasti me marrëveshjen e Brukselit, qeveria nuk është e detyruar të shpallë referendum. Slobodan Orlović, profesor i së drejtës kushtetuese në Fakultetin Juridik në Novi Sad, thotë se çdo ndryshim i territorit sipas kushtetutës nënkupton shpalljen e referendumit. Nëse kjo do të thotë ndryshimi i kufive, sigurisht që populli do duhet të shprehet për këtë, sepse është një nga pikat e procedurës së hartimit të kushtetutës, tha Orlović për Nova. Edhe pse nuk e kemi parë propozimin zyrtar, e sigurt është se në propozimin franko-gjerman nuk përmendet njohja formale, duke gjykuar nga non-paper i publikuar deri tani në shkrimi i asaj marrëveshje. Do t'i mundësonte Kosovës antarësimin në organizata ndërkombëtare nga Këshilli i Evropës e deri te Bashkimi Evropian dhe NATO. I pyetur se a do të detyrojë qeveria të shpallë referendum në atë rast, bashkëbiseduesi u theksoi se nuk do ta bënte. Serbia nuk ka asnjë mekanizëm në dy nga ato tre organizata BE dhe NATO, sepse nuk është antare dhe nuk mund të ndikojë te antarësimi. Sa i përket Këshillit të Evropës, ai është vetëm antar, por nuk ka të drejtë vetoje. Ne mund të kundërshtojmë vetëm hyrjen në OKB, por jo si antare e OKB-s, por si dikush që përfundimisht do të mbështetej nga antarët e Këshillit të Sigurimit, antarët e përhershëm Rusia dhe Kina, thot Orlović. I pyetur nëse përmendja e antarësimit të Kosovës në OKB do të kërkonte shpalljen e referendumit, ai deklaron jo në mënyrë eksplicite. Bojan Klaçar, drejtori ekzekutiv i Qesit, deklaron për Nova se Vučić nuk ja ka mbyllur derën thirrjes së referendumit, por sipas asaj që tani kemi mundësi të shohim nga deklaratat e tij, ai opsion nuk është mes prioriteteve. Arsyeja e parë është se kjo marrëveshje, nëse do të mbetej në këtë formë, ka shumë mundësi që të mos shkojë para qytetarëve. Nëse mbetet si marrëveshje politike, si një lloj vazhdimësie e marrëveshjes së Brukselit, apo si ndonjë hap i ndërmjetëm. Një marrëveshje tashmë është nënshkruar, marrëveshja e Brukselit, pa dalë para qytetarëve. Arsyeja e dytë është se kjo është sigurisht një fazë dhe ka shumë gjasa që referendumi do të duhet kur të arrihet faza e marrëveshjes finale, thot ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.